me një peticion me kërkesa prej 7 pikash që janë probleme me të cilat përballen çdo ditë. Me pankarta në përduar, antarët e shoqatës kombëtare Shpresë për të Verbrit kanë protestuar mesditën e kësaj të martë. Ata u mblodhën përpara institucionit të bashkisë, ku qëndruan për më tepër se një orë në shenjë proteste ndaj asaj që ata e konsideruan si neglizhencë e pushtetit vendor ndaj problemeve të tyre. Sajmir Farici, presidenti I shoqatës, u shpreh se për më tepër se 3 vite ata kanë ngritur kërkesat e tyre dhe askush nuk I ka dëgjuar, ndaj janë mbledhur sot në këtë protestë. Kemi për afërsisht 3 vite që ne I drejtohemi herë pas here bashkisë për problemet dhe për nevojat që ka shoqata jonë dhe komuniteti të Verbrit në përgjithësi, edhe kemi gjetur vesh të shurdhër edhe dyrë të mbyllura te bashkia. Një ndër problemet më të rëndësishme dhe më shqetësuese është pajisja me një zyrë, edhe ne si shoqatë nuk kemi një zyrë për të mbledhur, për diskutuar për problemet tona dhe pastaj për të ngritur kauzat tona. Financimi I shoqatës. Shoqata normalisht ka nevojë për financim, kemi nevojë për një sekretar që të na lexojë këto letra, të na shkresat apo kërkesat që ne I drejtojmë bashkisë, përgjigjet apo gjëra të tjera, projekte që na hartojmë, përgjigjet që vijnë nga donatorët ndryshëm për projektet për të parë nëse ku ishim mirë apo ku ishim keq. Farici u shpreh se që prej vitit 2015 nuk përfitojnë më kompensimin e faturave të energjisë elektrike dhe kjo ka kosto për këto familje. Që në vitit 2015 shteti shqiptar ka hequr atë fashën e energjisë elektrike edhe tashmë çmimi I energjisë elektrike nga 70 ka shkuar në 90 lekë, të Verbrit nuk e morin kompensimin prej 648 lekë të reja që në fakt duhet ta merrshin. Marrin vetëm atë kompensimin prej 14.000 grupi I dytë dhe kështu 20.000 lekë të vjetra grupi I parë dhe nuk është shtuar ky kompensimi që është për shtresat nevojë. Të Verbrit dhe bashkia e Durrësit I ka përjashtuar. Është e vetmja bashki në Republikën e Shqipërisë që I ka përjashtuar. Kanë të Verbrit kanë shkuar nëpër dy herë te zyra e shërbimit social edhe ata jo nuk ja kanë plotësuar formularin për ta fituar këtë drejtë. Ai ngriti dhe problemin që lidhet me transportin publik dhe atë ndër qytetas dhe për këtë bëri përgjegjëse bashkinë. Të Verbrit vidhen nga shërbimi I transportit publik, qoftë ai urban, qoftë ai përreth qytetas. Bashkia është organi kompetent për lëshimin e licencave, edhe në licencat është përcaktuar qartë që ata do të respektojnë ligjin edhe do të respektojnë edhe komunitetet e aftësisë kufizuar përfshirë edhe të Verbrit. Të Verbrit në çdo moment që ata udhëtojnë nga qendra e tyre për të ardhur në bashki apo në spital apo çku diku, janë detyruar për të paguar. Nësa ligji thotë në transportin urban është falas edhe me atë interurban është gjysë çmimi. Kemi bërë disa kërkesa bashkisë, la askush nuk është interesuar për të ndërhyrë për zgjidhjen e këtij problemi. Problemi I tyre I punësimit vazhdon të mbetet I pasgjidhur, ndonse ligji parashikon qartë punësimin për personat me aftësi të kufizuara. Kemi problemin e punësimit. Të Verbrit aktualisht me ligj ato duhet të punësojnë. Ka qindra të Verbrit që kanë mbaruar shkollat e larta apo shkolla profesionale, edhe që janë punë kërkues, edhe bashkia nuk ka stabilizuar asnjë. Të paktën për 3 vite sa unë jam presidenti I kësaj shoqate, asnjë nga të Verbrit nuk është punësuar. Megjithëse ligji ka përcaktuar qartë çdo kompani që ka 50 punëtorë në punë, një person duhet ta ketë me aftësi të kufizuar. Kërkesat e tyre të hartuara në peticion, shoqata I dorëzoi në institucionin e bashkisë me shpresë për zgjidhje.